A është Open Balkan një devijim i integruar në Bashkimin Evropian, apo një nisëm që përshpejton përfshirjen e vendeve të Ballkanit Perëndimor në familjen e madhe të Bashkimit Evropian? Ky diskutim lodhi kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin, zëvendës kryeministrin e Malit të Zi Dritan Abazovic dhe diplomatin Zef Mazin. Çdo iniciativë duhet të përshtatet agjendës së Evropës, të operojë me rregullat e Evropës dhe të na sjellë më pranë ndërtimit në Evropë. Ne mbajmë procesin e Berlinit si të vetmen korniz në të cilën ka shumë iniciativa. E kemi mbështetur këtë proces dhe do të vazhdojmë të mbështesim, pasi të gjitha vendet janë njësoj të barabarta. Sefta që kemi propozuar synon të përforcojë dhe të heqë barierat. Për zëvendës kryeministrin Dritan Abazovic, nuk e shikon Open Balkan si një nisëm që pengon integrimin në Bashkimin Evropian. Synimi i Malit të Zi është i bashkohet BE-s. Ne nuk po kërkojmë diçka që i ngjan BE-s. Çdo gjë që i ngjan, si zëvendësimi i saj, është i rrezikshëm për vendin, por gjithsesi nuk e shohë Open Balkan si një mënyrë që mund të shkatërrojë këtë synim, po e shohë në një mënyrë tjetër që mund të ndihmojë në integrimin evropian, sepse kemi nevojë të rrisim besimin, të kemi më shumë sukses dhe që të mos ketë shumë bariera.